nxënësit që bëjnë nga 45 kilometra nga qyteti në qytet të tjetër dhe vinë në qytetin Andërpejnë dhe vijojnë mësimin në plotësues në gjuhën shqipe, dhe besoj se edhe kjo na ka dhënë një motivim më të madh që edhe qëllimi jonë është dhe i shoqatës që në çdo qytet ku flitet dhe mendojmë që ka shqiptar, do të jemi aty dhe do të bëjmë çmos që të hapet sidomos një shkollë ose edhe të jetë edhe 3 nxënës, 5 nxënës, na do të bëjmë që ta hapim shkollën. Edhe kjo besoj se shkolla para një viti që është hapur me 8 dhjetor 2024 në Andërpen dhe në hapjen e shkollës së parë shqipe në Andërpen, falni, kemi për online, kemi pas regjistrime për 3 ditë mbi 80 nxënës dhe tani shkolla shqipe Liriada në Andërpen ka të regjistruar 140 nxënës. Do thotë që edhe kjo ka qenë një motiv.